Martohet dhe e qet, a miskini, e qet nuse në reklam Facebook, krejt me e pa, mashallah, çfarë nuse paska marrë. A, kur hum xhelozia në mesin e muslimanve, a, dikur musliman, dikur, a kanë xhelozu që mos ta sheh dikush nusen e tij askush prej burrave të huaj. Dikur ne e dim mirë Që sahabiu kur e ka çu nusen e tij te shtëpia e tij me deve, kur ka mbrri atje e ka therë deven. Ka thonë pse e there, ka thonë nuk muj me paramendu ku është ul nusja ime me u ul një mashkull tjetër. Dikur, a dikur nanat tona dhe plakat tona që ne e dim prej pleqve që jetojnë ende sot në këto vende, Ka prej atyre të cilët kur jau kanë hik nikabin, jau kanë hik perçen me dhunë, që më kanë tregu haxhilerët, disa prej grave prej atij momenti, ma deri kur kanë dalë me qefin, nuk kanë dalë prej shtëpie. A dikur, ndërsa sot, muslimani, muslimanen, nusen e mbuluar, e qet në reklamë me pa krejt dunja.